Në incidentin e djeshëm në qendrën drektare Rade Trajkovski Shtekli u plagos me rreth 5-6 plumba. Megjithatë, është jashtë rrezikut për jetë, bën të ditur drejtori i klinikës Torakale, ku po trajtohet i plagosuri. Pjesë dominante ka qenë në krahërorin e majt dhe në supin e djathtë. Është bërë intervenim i gjërë në krahërorin e majt, është më njënjohet një pjesë e lënduar nga plumbat e mushkërisë pacientit dhe janë trajtuar plagët në supin e djathtë. Pacientin atëre ka kaluar në kujdes intensiv, në mëngjes është stabilizu, është në gjendje të vetëdijes me frymarrje spontane, edhe është në vëzhgim më të qeshëm në kujdesin intensiv në Karim. Në gjendje më të rëndë, shoqëruesi Rade Trajkovski ta i po trajtohet në spitalin e qytetit, prej ku thonë se gjendja momentale është stabile, por vazhdon të jetë në rrezik për jetën. Në shqipaketot e vojlinit të të zë intensiv në likuvënje, e ushte në aparati, po relativ në stabilin në shkostodon, të prezematit e rëkoni merki u odnosno diagnostiku tretman, se ushte vo gjuat në pasë, së të këtë zaurisht. Ne se znaj koliko kush shumë imashe? Në pove kërë në broj dhe, si të breja, në si të breja vle silves, kako da ti kažem, ne mashe së dërgjano kush shumë imashe. Shtekli dhe shoqëruesi i tij u plagosën pas ditën e djeshme në qendrën tregtare Eastgate rreth orës 15, kur qendra është plot me vizitorë.